Kryeministri grek Mitsotakis zbuloi se po planifikon një vizitë të madhe në Ankara në muajin maj, teksa përshëndeti atë që ai tha se ishte një dëshirë sinqert nga pala turke për të kaluar tensionet me Greqinë. Ne po punojmë për një vizitë në Ankara në muajin maj, për t'u përgjigjur vizitës së presidentit Erdogan me ekipin e tij qeverisës në dhjetor në Athinë. Ekziston një dëshirë sinqert nga ana udhëheqjes turke për të kapërcyer tensionet. Po flasim për gjembin e madh të përcaktimit të zonës ekskluzive ekonomike, tha kryeministri grek. Për te klimës së mirë që po mbizotëron raportet greko-turke prej rreth një viti, kryeministri Mitsotakis thekson se Greqia do të vijojë të rritë aftësitë e saj parandaluese duke investuar në teknologjinë e armëve. Është e vërtetë që prej më shumë se një viti mbizotëron një klimë mjaft e mirë mes nesh. Shpresojmë që me këtë frymë të zgjidhim në mos të gjitha të paktën një pjesë të madhe të mosmarrveshjeve tona, por kjo nuk do të thotë se ne nuk do të rrisim aftësitë tona parandaluese, shtoi kryeministri grek. Në dhjetor të vitit të kaluar, presidenti turk Erdogan vizitoi Athinën bashkë me një pjesë të qeverisë turke dhe një grup biznesmenësh. Në takim u krijuan grupe pune që do të punojnë për të zgjidhur me bisedime mosmarrveshjet, si dhe u mor angazhimi për rritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve në fushën ekonomike dhe më gjerë.